Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 13 në RTK. Pavarësisht paralajmërimeve se kryeqyteti i Ukrainës Kievi do të sulmohet nga Rusia, një goditje ajrore nuk ka ndodhur, megjithse ka pasur shpërthim jashtë Kievit. Autoritetet thanë se një sulmërues goditi një depo nafte në Vasilkiv, një qytet në jug të Kievit, i cili gjithashtu ka një bazë ajrore ushtarake. Forcat ruse kanë sulmuar objektet e naftës dhe gazit në Ukrainë duke shkaktuar shpërthime të mëdha, njoftojnë zyrtarët të dielën. Raketat ruse goditën një terminal nafte në Vasilkiv, në jug perëndim të Kievit, ka thënë nën kryetaria e qytetit. Shpërthimet dërguan flak të mëdha dhe tym të zi në qiellin gjatë natës. Ndërsa aleatët perëndimor po përgatitin sanksione të reja duke përfshirë dëbimin e bankave kryesore ruse nga sistemi kryesor global i pagesave SWIFT. Forcat ukrainase po pengojnë trupat ruse që të përparojnë drejt kryeqytetit Kiev, ka thënë presidenti Volodymyr Zelensky, duke e përshkruar atë si sulmin më të madh ndaj një shteti evropian që nga lufta e dytë botërore që tani ka hyrë në ditën e katërt. Pati gjithashtu luftime të ashpra në qytetin e dytë të Ukrainës Kharkiv në veri lindje, ku trupat ruse hodhën në erë një tubacion gazi natural, njofton një agjensi shtetërore ukrainase. Raportohet se trupat ruse më vonë hynë në qytetin Kharkiv, njoftoi në Telegram këshilltari i Ministrisë së Brendshme Anton Herashchenko. Një zyrtar amerikan i mbrojtjes ka deklaruar se forcat e Ukrainës po bëjnë rezistencë shumë të vendosur ndaj sulmeve nga ajri, toka dhe teti, gjë që ka bërë që qindra mijëra ukrainas të ikin drejt perëndimit duke bllokuar autostradat kryesore dhe linjat hekurudhore. Ndërkohë, Ministria e Mbrojtjes në Ukrainë konfirmon se trupat ruse kanë hyrë në orët e para të mëngjesit në Kharkiv, qyteti i dytë më i madh në vend. Përparimi i rusëve ndodhi pasi qyteti u bombardua me raketa gjatë natës. Forcat ukrainase po luftojnë me trupat ruse në rrugët e qytetit verilindor të Ukrainës Kharkiv të dielën, ka njoftuar guvernatori rajonal. Mjetet e lehta të armikut rus kanë hyrë në Kharkiv duke përfshirë qendrën e qytetit, ka njoftuar guvernatori Olesi Negubov. Forcat armatosura të Ukrainës po shkatrojnë armikun, ndërsa ne u kërkojmë civilve të qëndrojnë brenda, ka shtuar guvernatori. Disa video të publikuara nga Anton Herashchenko, këshilltari ministrit të brendshëm dhe Agjencia Shtetërore e Informacionit të Ukrainës treguan disa automjete të lehta ushtarake që lëviznin përgjatë një rruge. Edhe dëshmitarët lokal në Kharkiv raportojnë për mediat se ushtarës dhe automjete të blinduara janë parë në pjesë të ndryshme të qytetit. Përparimi i rusëve vjen pasi qyteti u bombardua me raketa gjatë natës, një ndërtesë banimi shumë katër u godit sipas shërbimeve të urgjencës ku një grua e moshuar është vrarë. Trupat ruse shpërthyen gjithashtu një tubacion gazi natyror aty pranë, sipas një agjencie shtetërore të komunikimit të Ukrainës. Luftimet në të gjithë Ukrainën kanë rezultuar në të paktën 240 viktima civile, duke përfshirë 64 të vdekur, sipas zyrës së Komisionerit të Lartë të Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut. Rusia thot se një delegacion i saj ka arritur në Bielorusi gjoja për bisedime me Ukrainën, por presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka kundështuar vend takimin pasi Bielorusia është një vend nga i cili po sulmohet Ukraina. Zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov ka deklaruar se një delegacion rus ku përfshin zyrtar nga Ministrit e Jashtme dhe të Mbrojtjes dhe nga zyra e presidentit Vladimir Putin ka arritur në Minsk të Bielorusis për bisedime me Ukrainën. Por presidenti Ukrainas, Volodymyr Zelensky, e ka refuzuar ofertën duke thënë se bisedimet në Minsk do të ishin të mundshme nëse Rusia nuk do të kishte sulmuar Ukrainën nga territori Bielorus. Megjithatë, ai po e le derën të hapur për negociata në vende të tjera. Nëse nuk do të kishte pasur veprime agresive nga territori juaj, ne mund të bisedonim në Minsk, duke shtuar se sigurisht që duam paqe dhe takime që lufta të përfundoj, por ato mund të ndodhin vetëm në qytete si Varshava, Bratislava, Budapesti, Stambolli apo Bakuja. Sipas Zelenskit, çdo qytet tjetër i përshtatet Ukrainës, por jo nga territori i një vendi nga ku lëshohen raketa ndaj Ukrainës. Vetëm kështu, sipas tij, negociatat mund të jenë të ndershme dhe mund të japin fund luftës.
Zelenski ka thënë se Rusia po bombardon zonat e banuara në Ukrainë dhe paralajmëroi se ukrainasit do të luftojnë për aq kohë sa duhet për të shliruar vendin. Ndërkohë, presidenti përmes rrjeteve sociale i bëri thirrje vullnetarëve të huaj që të bashkohen luftës. Në një postim thuhet se presidenti i Ukrainës u drejtohet të gjithë qytetarëve të botës, miqve të Ukrainës, të paqes dhe demokracisë. Sipas tij, kushdo që dëshiron të bashkohet me mbrojtjen e Ukrainës, Evropës dhe botës mund të vijë të luftoj krah për krah me ukrainasit kundër kriminalëve rusë të luftës. Një postim më i detajuar thotë se shtetasit e huaj lejohen ligjërisht të bashkohen me mbrojtjen e Ukrainës dhe se një divizion i veçantë luftëtarësh po formohet nën emrin Legioni Ndërkombëtar për Mbrojtjen Territoriale të Ukrainës. Udhëheqësi i Ukrainës në vazhdimsi ka theksuar se vendi i tij është lënë të mbrohet i vetëm. Shtëpia e Bardhë dhe Bashkimi Evropian kanë shpallur përjashtimin e bankave të zgjedhura ruse nga rrjeti SWIFT. Për më shumë detaje, ndjekim kronikën e përgatitur nga korrespondentja jonë nga Bruxelles, Gjeraqina Tuhina. Komisioni Evropian, Franca, Gjermania, Italia, Britania e Madhe, si dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë konfirmuar se bashkarisht do angazhohen që të sigurojnë që bankat të zgjedhura ruse të hiqen nga sistemi SWIFT. Kjo do të siguroj që këto banka të shkëputen nga sistemi financiar ndërkombëtar dhe të dëmtojnë aftësinë e tyre për të operuar në nivel global, thuhet në komunikatën e përbashkët të lëshuar të shtunën vonë mbrëmje. Gjithashtu është konfirmuar se këto shtete do angazhohen që të vendosin masa kufizuese që të pengojnë bankën qendrore ruse të vendos rezervat e saj ndërkombëtare në mënyra që minojnë ndikimin e sanksioneve. Në qëndrimin e përbashkët thuhet në mes tjerash se do të angazhohen që të veprojnë kundër njerëzve dhe subjekteve që ndihmojnë luftën në Ukrainë dhe aktivitetet e dëmshme të qeverisë ruse. Në mes tjerash thuhet se do të angazhohen në ndërmarrjen e masave për të kufizuar shitjen e shtetësisë, të ashtu quajturat pasaporta të arta, me të cilat lejohet që rusët e pasur e të lidhur me qeverinë e Moskës të bëjnë qytetar të vendeve perëndimore dhe të kenë akses në sisteme financiare. As Russian forces unleash their assault on Kiev and other Ukrainian cities, we are resolved to continue imposing massive... Ndërsa forcat ruse lëshojnë sulmin e tyre ndaj Kievit dhe qyteteve të tjera të Ukrainës, ne jemi të vendosur të vazhdojmë të imponojmë Rusisë kosto që do ta izolojmë tej Rusin nga sistemi financiar ndërkombëtar dhe nga ekonomia tona. Në koordinim me presidentin Biden, presidentin Macron, kancelarin Gjerman Scholz, kryeministrin Draghi, kryeministrin Trudeau dhe kryeministrin Johnson, ne konsideruam një ashpërsim të madh të reagimit tonë ndërkombëtar. Bashkimi Evropian dhe partneret e tij po punojnë për të gjymtuar aftësinë e Putinit për të financuar makinerinë e tij të luftës. Gjithashtu konfirmohet se në javët në vijim do të formohet një grup transatlantik i cili do të sigurojë zbatimin efektiv të sanksioneve financiare, duke identifikuar dhe ngrir asetet e individve dhe kompanive të sankcionuara e që ekzistojnë brenda jurisdiksioneve perëndimore. Shefi i diplomacisë evropiane Joseph Borrell ka paralajmëruar se forcat armatosura të Ukrainës do të furnizohen me pajisje ushtarake. Para takimit të ministrave të jashtëm që pritet të mbahet sot, Borrell ka deklaruar se do të propozojë që nga fondet emergjente të BE-s të financohet furnizimi me materiale vdekjeprurëse për ushtrinë, siç e cilësoi heroike, e cila gjithnjësi pas tij po lufton me rezistencë të ashpër kundër pushtuesve rus. Gjithashtu do të propozohet furnizimi me karburante dhe pajisje mjekësore. Takimi i sotëm do të mundësoj miratimin e shpejtë të gjitha akteve të nevojshme ligjore. Pas agresionit ushtarak të Rusisë në Ukrainë, ministri i Mbrojtjes Armand Meha ka kërkuar pranim më të madhe të trupave të KFOR-it në pjesën veriore të Kosovës dhe përforcim më të madh të kontingjentit të tij. Meha i këtë kërkesë e ka bërë gjatë takimit që pati me komandantin e KFOR-it, general major Ferenc Kajar, ka shkruar ministri në rrjetet sociale. Ai ka bërë të ditur se me generalin Kajarin kanë dakorduar që të rritet koordinimi mes institucioneve të sigurisë së vendit dhe KFOR-it, si dhe që të shtohen kapacitetet dhe vigjilenca në gjithë kufirin e vendit.
E policia e Kosovës mbrëm ka arrestuar tre shteta sërb, të cilët kishin bler emblemat e UÇK-s në njërin prej lokaleve të Prishtinës dhe ishin duke planifikuar blerjen e disa uniformave të tjera në një lokal tjetër në Prishtinë. Burime brenda institucioneve të sigurisë thonë se të arrestuarve u janë gjetur edhe një shumë e konsiderueshme të hollave kesh, ndërsa njëri prej tyre ka lidhje me Ministrinë e Punëve të Brendshme të Serbisë. Të njëjtat burime raportojnë se serbët së fundmi kanë përgatitur një plan për t'i realizuar disa video kinse, disa ushtarë të veshur me uniformat të UÇK-s janë gati për të marrë veriun e Kosovës. Sipas këtyre burimeve, Serbia përmes kësaj taktike po planifikon që t'jap pretekst para institucioneve ndërkombëtare për të ndërhyrë ushtarakisht kinse për të mbrojtur shtetasit serb të Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani, e cila po qëndron në Turqi me ftesë të homologut të saj turk Recep Tayyip Erdogan, sot të shtakuar me student shqiptar, konsul deri dhe koordinator të qendrave kulturore. Ajo ka vlerësuar rolin e diasporës në Turqi në ruajtje dhe kultivimin e traditave shqiptare. Osmani u zotua se institucionet kosovare do të bëjnë më shumë për diasporë. Ju keni bërë jashtëzakonisht shumë për vendin, e tash institucionet e Kosovës sigurisht se do të angazhohen çdo ditë më shumë për të larguar të gjitha pengesat, për të sofistikuar komunikimin me mërgatën dhe për të inkurajuar kontributin e mërgatës në zhvillimin tonë kombëtar. Qeveria po punon tashmë e institucionet tjera po bashkëpunojnë me të për një strategji të re në angazhimin e kapacitetit të jashtëzakonshëm që e ka komuniteti ynë në diasporë. Synimi ynë është që Republika e Kosovës të jetë vend ku mërgata jonë të synoj edhe të kthehet, qoftë pas studimeve të kryera jashtë, qoftë për të investuar apo për të jetuar aty. E për fund, dua të them se ju jeni ata të cilët keni përquar mesazhet e para të miqësisë dhe të dashamirësisë në mes të dy vendeve, Kosovës dhe Turqisë. Se cili e se cila nga ju, jeni dhe do të vazhdoni të mbeteni ambasadorët më të mirë të Republikës sonë. E për këtë do të jemi për herë falenderues. Bashkimi i sindikatave të pavarurat e Kosovës dhe sindikata e zjarfikësve janë shprehur të pakënaqur me ligjin e ri të pagave. Ata po kërkojnë nivelim me shërbimet e tjera dhe shtojnë se janë të gatshëm të jenë në shërbim të popullit, por jo në shërbim të neglijencës. Ne jemi pjesë e komisionit, ne kemi pas një takim edhe ne po presim thash pjesën zyrtare që vetë ata kanë deklaru se do të del në, do të na i dërgojnë edhe do të diskutojmë. Mirë po prapë thamë se ky ligj që ka dalë është i papronushëm për neve sepse them kështu e diskriminon, dhe më thonë, punojnësit e Kosovës. Prej fillimit kemi kërku që të nivelizohemi me shërbimet emergjente, me policinë e Kosovës edhe shërbimet tjera sigurisë, sepse në raport me ta jemi, edhe tash jemi aktualisht jemi në disfavor, dhe mon jemi të paguar shumë ullët, që asë në minimum nuk siguran një mirqenje socialit kënaqshme për shërbimin e zjarfikësat. Qendra e skijimit në Brezovic për shkak të rreshjeve atmosferike dhe rrezikut nga ndonjë orë tegbore është mbyllur për vizitor. Sipas policisë, patrullat e tyre do të jenë tek udhkryqi i rrugës që çon për në qendrën e skijimit në Brezovic dhe te Lura ku fillon Parku Nacional Sharr, ku do të ndalojnë të gjithë automjetet e vizitorve. Me qëllim që mos të shkaktohen pengesa dhe të bllokohet komunikacioni, policia fton qytetarët që të respektojnë udhëzimet e policisë thuhet në njoftim. Ka vdekur këngëtari i njohur i muzikës popullore Luan Hajra. Lajmi është bërë i ditur nëpërmjet rrjeteve sociale nga familjarët. Hajra u lindë më 31 korrik të vitit 1949 në qytetin e Mitrovicës. Shumë hitet e ti sot këndohon nga këngëtar të ndryshëm. Në vitin 1980 publikoi albumin nga repertuari i Luan Hajrës. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.